ashtu që nga shkruar. Paqja fatale librit jetës vet shpletohet. Pas fatkeqësis, kur hum me lërë syjeja, të gjithë i thoshin, ashtu që nga shkruar. Dhe ku do që të shkonte, çka do që të ndronte, gjithmon, ashtu që nga shkruar. Rruga që për një çast ja ndryshoi jetën, tani quhej, ashtu që nga shkruar. Edhe për gjethet që i merr vjesht, ashtu që nga shkruar. Edhe për nyjat e trungjeve të ullinjve, ashtu që nga shkruar. Edhe për hapat e qetë, në zemrën e shkretirës, ashtu që nga shkruar. Edhe për valët e tetit që shuhën në breg, ashtu që nga shkruar. Edhe për rubinët kujtë si zjarë në koren e qarë të shegave, ashtu që nga shkruar. Edhe për aromën e jaseminit të bardhë që përhapej në përhapsirë, ashtu që nga shkruar. Edhe për statujet pa koka në breg të tetit, ashtu që nga shkruar. Edhe për gjethet e palmave në zemrën e Kartagjenës, ashtu që nga shkruar. Edhe kariatideve të rëzuara u përshpritnin, ashtu që nga shkruar. Pasi u mësua me goditjet e reja të patit, edhe vete pranoi se ashtu që nga shkruar. Se kam dërmend as pak më shku ushtar. Ma marant, ma kjec nuk ka ku shkuan. Gjalli mund të regon, thot, mund të duhet të më kërkoje Ministria e Macedonis. Ashtu që në ka shkruar në vitin 1987 edhe për Abdul Xhamil Alimani dhe shokët e ti, që ende pa imbushur të njëzetat të bëhen aktor të skenave dhe skenarve antishqiptar në ish Jugoslavi. Tani pas 10 vjetësh të kësaj ngjarje të tmerrshme e cila trondit tër opinionin e gjerë, dihet edhe dramaturgu edhe Alfano Bovi i skenareve antishqiptare në ish armatën Jugoslave. Bogdan Vujića quhen, ish oficer i lartë i armatës popullore Jugoslave, tani në pension. Pension të merituar me siguri, edhe shpërblyer me të gjitha gradat dhe mirënjohjet ushtarake. Biri popullit, sërb, kuptohet me komësi. Bogdan Vujić llogaritej si një specialist për zbulim dhe kundër zbulim, e veçanërisht ishte i dalluar si specialist për zbulimin e armikut të brendshëm. Ndoshta mu për këtë shkak, ligjëruesi në shkollën e policisë sekrete në postën ushtarake që sipas të gjitha gjasave gjendej në Pančev, qytet i vogël afërsisht të Beogradit, me dekret të ish komandantëve të shtabit madhor të Armatës Popullore Jugoslave, Kadijević, Mirković, Mamulla dhe oficerëve të tjerë të lartë, i besohet shkrimi i dramës antishqiptare në armatën popullore të Jugoslavis, me çka do t'i kontribuohej i klimës e përgjithshme antishqiptare edhe në armatë edhe në opinionin e gjerë Jugoslav. Drama makabër u shkruhet në qendrën ushtarake të policisë sekrete në Nishë. Shkrimtari i kësaj vepre në Thojza, që do t'i shërbej ides për Serbinë e Madhe, ishte nën koloneli i armatës popullore Jugoslave, pra Bogdan Vujići. Dramaturgut,
specialist për armikun e mbrendshëm, i u dha një afat prej 3 muesh për shkrimin e kësaj tragjikomedie politike, ku jo me vullnetin e tyre, rolet kryesore do të interpretojnë aktor amator, njërës të moshës së re, të rëndomt dhe me shpirt të virgjër, të cilët në armat shkruen me idealin më të lartë, të shërbejnë popullit. Zatën, ashtu edhe deklarohej Armata Popullore Jugoslave. Shkrimtari specialist nuk i mjaftuan 3 muaj për shkrimin e kësaj drame, andaj kërkoi nga shtatmadhoria që t'i shtohet afati edhe për 2 muaj të tjerë. Skenari bëhet gati në verën e vitit 1987, që realizimi i tij të filloi në vjesht të të njëjtit vit. Drama është përgatitur me shumë akte, dhe sipas skenaristit Bogdan Vujić, duhet të luhet në për shumë kazerma të Armatës Popullore Jugoslave në ish territorin e Jugoslavisë, kuptohet në të shumëtën e rasteve me aktor shqiptar. Premiera fillon në Paraqi, në një kazerm të vogël me rreth 100 ushtar, që të vazhdoj në Beograd, Prilep dhe në shumë qytete të ish Jugoslavis. Ishin këta 8 persona ushtar të rinj. Shumica për tyre vullnetarisht ishin shkuar që t'i shërbejnë popullit, pa e ditur se çfarë skenari u përgatit profesori për zbulimin e armikut të mbrendshëm që në të vërtet ishte ai vetë. Dhe ja, skenari u realizua. Në këtë dram të vërtet të jetës, 4 ushtar nga nacionalitetet të ndryshme kuptohet me paramendim vërtet u flijuan. Humbën jetën e tyre të njohë më në lullën e rinisë. U flijuan nga skenaret e paramenduara të skenaristëve të klimës antishqiptare. Kurse 8 ushtar të tjerë shqiptar u dënuan me gjithsej 95 vjet burg të rënd. Ndërta është edhe personazhi kryesor i rrëfimit tonë, Abdul Xhamil Alimani, i cili si viktimë e këtyre skenareve vazhdon të vuajë dënimin në burgun e Nishit. Këtyre ditëve vizituam familjen Alimanit në fshatin Bogovin të Tetovës dhe ndëgjuam për luftën e tyre 10 vjeçare për birin e tyre të dashur. Sot, pas 10 vjetësh të rastit të Paraqinit, respektivisht pas 6 vjetësh ose 7 vjetësh të mbetësimit të Maqedonisë, ne kemi institucionet tona, kemi shërbimet tona, ministrit tona. Jeni drejtua ju që t'ju dalin dim, që djali uj, Spaku, burgun të mban në Maqedoni, respektivisht në shtetin e ti. Ashtu, ne jemi qenë edhe përpara. Përpara ne nuk e dishim se dëndat Maqedonia prej Serbisë. Ne kemi kërku djalin që të mba burgun në Maqedoni në basë posetës, ma afer këtu, me vizitu, se hargjimet janë ma të randa, ma të larga, ma... Po edhe tash në bas ndamjen e ish Jugoslavis, jemi qenë Ministrinë e Drejtësisë, jemi qenë Ministrinë e Ushtrisë, jemi qenë edhe në përvende qera kamos. Po i tregojnë ato fjalet e veta, jo tregojnë se nuk kemi marrëdhënie me Serbinë tash brenda kohës luftës, tash nuk kemi marrëdhënie mbas ndarjes Maqedonisë prej Serbisë. Po para kemi pas marrëdhënie. Po si me thonë, vlada Maqedonisë as para nuk ka angazhu, as tash mbas ndarjen e Jugoslavisë nuk ka angazhu. A mendoni se duhet të angazhohet? Po duhet të angazhohet Ministria e Maqedonisë në të gjënë që kjo rasti jua nuk është rast privatishti. Kjo është një rast shteti. Shteti mu ma ka qu djalin në ushtri, ushtria tërë ishte bashk, edhe shteti prap duhet me u interesu këtë personin e Maqedonisë. Edhe kjo jo pun privatishti, kjo pun shteti, edhe shteti me shtetin duhet kontaktoj, duhet të apa të kontributin e vetë. Jo, a dënu edhe ma nuk ka asni feje përgjegjen ndaj prindin, ndaj djalin, ndaj edhe mund vinë turp kur shkoj të djalin vizit. Djali mund të regon, thot, mund të duhet të më kërkoje Ministria e Maqedonisë. Hiq mu su mbajtë, thot, në banas në majshë në djalë. Mund vetë se Ministria e Maqedonisë duhet të angazhohet për problemin tem. Se mu Ministria e Maqedonisë më ka që ushtar atje,
Edhe ajo prap duhet të angazhohet prap personin e vetë që më ka qua atje. Edhe une kom shku me kri ushtrin. E ushtria se çfarë programi ka pas, tash imi të diqet edhe na që jemi pashkoll, jo shokët, jo ministrijat, që kanë pas dije, kanë pas shkolla, e kanë e din se çfarë programi ka pas ushtria e Serbisë, politika e Serbisë. Tash tregohet më haptas, tash tregohet haptas në majsht e ndjath, në tanë Evropën, dihet se çka ka pënu ushtria e Serbisë. Edhe për këtë person e kanë qu si rini, shkoj në ushtri vullnetar, me kri detyren e shtetit, edhe shteti mos angazhohet për këtë person, për këtë rini, të vuje, që 10 vjetë anë shtetë të e vujtë për këtë kotë dëkush je ka bon atë kriminel, për dhe një karik, për dhe një shtetë, ta mare tanë Jugoslavinë ndorëzimin e vetë, e dëkush i të vujën në burg. 20 vjetë unë e kom rritë, e kom shkollu, e kom martu, edhe tash ta përmba unë edhe 20 vjetë ta përmba në burg. Pa fajshon. Ajo e pafajshëm, jo si unë si prind të tregoj se janë është i pafajshëm. Tash se të pafajshëm e ti tanë populata që gjinden këtë Jugoslavi, edhe që gjinden tanë populata që gjinden jashtë Jugoslavis, e di se është proces i mëntumën. Kako shto e poznato me gju Republika Makedonija i Sojuzna Republika Jugoslavia, se ushte nema potpishano dogovor ili spogodba, vo koja bi se регулирало или би се ратификувале и одредбите за екстрадиција, во случај на екстрадиција меѓу две држави. По подпишување на една ваква спогодба или договор, би се создале законски услови за екстрадиција. Во случај, вашето прашање се однесува за Абдул Джеми Алимани, иако морам да кажам дека Министерството за одбрана нема никаква ингеренција или нема никакви надлежности во ваквите случаи и во случајот на Абдул Джеми Алимани. Ингеренциите, целосните ингеренции се во Министерството за правда и веројатно многу одговори би требало да се побараат таму. Ме растине чујетур Алимани, уштарите Алимани, цили параштате двете шуденуми бург 15 вечар, mund të them se kjo ka të bëj me konventa ndërkombëtare që i përkasin fushës të bashkëpunimit juridik në fushën e jurisprudences. Në bashkë të kësaj konvente europiane, edhe në ndërmjet Republikës Maqedonisë dhe Serbisë, gjithësisht Jugoslavisë të tashme, është dashëri tashti të nënshkruhet një konvent bilaterale me të cilën do të regulloheshin marrëdhëniet në fushën e bashkëpunimit juridik. Dhe rasti konkret është drejt për së drejti i lidhur me këtë konvent, e cila fatkeqësisht deri tashi nuk është nënshkruar, megjithse Republika e Maqedonisë i ka ofruar Republikës Serbisë në shkrimin e një konventet të tilë, ku do të reguloheshin edhe çështjet e ekstradiktimit apo këmbinimit të burgosurve, si që është rasti i Alimanit, qili është shtetas i Republikës të Maqedonisë, kurse vuan burgun në burgjet e Serbisë. Edhe une nuk e di se përse, në qëfar mënire, po sa besoj se djali jon a qenë një ushtar i thjesht, nuk a qenë një njërë i naltë, të kishtë qenë dhe njërë i naltë, me qinë, me dhe një diqka, ndoshta dhe ishin marë masa, si kur murën masa për generalin Bucef. Po sa besoj se djali jonë a qenë një ushtar i thjeshtë, nuk a qenë njërë i naltë, të kishtë qenë dhe njërë i naltë, me qinë, me dhe një diqka, ndoshta dhe ishin marë masa, si kur murën masa për generalin Bucef. Se edhaj në këtë kohën e luftës, edhaj u dënu, në Beograd u dënu, edhe
shkojnë një kohë, sa e mbajti atë burgun edhe u shliru. E atër murë masa, qeveria murë masa, dha rëndësi ati punës ataj. Edhe ai ndoshta ka qeni fajshëm ose s'ka qeni fajshëm, ato e dënuun, ushtria sërbe e dënuun. Amën, pësi ishte njërë i naltë, pësi ishte njërë me shkollë, pësi ishte njërë me qinë, edhe dhanat kontributin e vetë, vlade Macedonisë, Ministria Macedonisë, edhe ai u qliru, edhe tash e tash është në Macedoni, tash është si pensioner, a kurse djali jonë është një ushtar, pa një nivel të naltë, edhe sot e sot që gjindë në burg, i shkuj rinia ataj në burg që 10 vjetë që është. Unë nuk e di, nuk kam informata si ka ndodhë rasti e general Bucinov, por e di një gjë se tashti për tashti pala sërbe nuk tregon asë një interes për bashkëpunim në këtë lami. Do me thanë, nuk ka bashkëpunim ndërmjet dy ministrive të drejtësisë, të dy shteteve, dhe pak të nuk mund të bëhet gjë në aspektin formal, juridik. Dhe ngell kjo e dyta me një angazhim ad hoc, por thash me atë që paraprakisht të zgjidhet kushti që i përmenda, do me thanë të Ministria e Drejtësisë e Sërbisë ta pranoj kërkesën e të burgosurit, Alimani, që a i ta vuaj dënimin këndej, dhe pas taj puna tjetër të qkoj ma lehtë dhe besoj ma shpejt edhe me angazhimin të drejt për drejt të Ministrisë sonë. Suzako në Zotbrana, donesen во февруари 1992 година, беа престанаа да важат поранешните закони, тоа беа Законот за служба во вооружените сили, Законот за војните судови, војните обвинителства и војните правобранителства. Во Република Македонија денес повеќе не постојат правосудни органи и за сите кривични дела од областта на вооружените сили, како и за сите кривични дела од кои се извршени од страна на воени, старешини и граѓански лица на служба во армијата, судат цивилните судови, кои судат и за сите видови на граѓански дела. Значи, во Република Македонија има целосна примена на цивилно право и спрема воените, старешини и граѓанските лица на служба во армија. Кјо расти, Јоан, нук ошт раст приватиште. Кјо ошт ни раст штети. Штети му ма качу дјалин на уштри, уштрија териште башк, еде штети прап дуат me u interesu këtë personin e Macedonisë. Edhe kjo, jo pun privatishte, kjo pun shteti edhe shteti, me shtetin duhet kontaktojë, duhet tapa të kontributin e vetë. A mendoni se Ministria ju duhet, mundet edhe drejt për së drejt të kërkon pa nënshkrimin e kse konvencje, me që ligjet për armatën, ish armatën Jugoslave kanë pushua së funksionuari, edhe janë nxjerë ligje Macedonas, ligjet e Macedonisë. A mendoni se Ministria me iniciativ të atil mund të kontribuoj në zgjedhjen e problemit Alimoni? Fakti se këtu në Macedoni kam pushu të zbatojnë ligjet e ish armatës Jugoslave, mi për fakti është po ashtu se në Serbi apo në Jugoslavinë e tashme vazhdojnë të zbatojnë shumë ligjet e ish federatës Jugoslave dhe aty duke pas parasyshe dhe regjimin aktual të Serbisë, është gati e pa mushme, ne nuk kemi has në mirë kuptim, në disa orë vatje për të bë kontakte me Ministrin Gjegjëse të Serbisë. Fatkesish kjo është gjendja momentale. Sa do zgjas, nuk mund të them, po ishala jo gjatë. Ma marë antë, ma e kjecë nuk ka ku shkuan, para tre më ushku më kanë në vizit, ta shua, më gjallin merë shua, merë është, ama merë në burkë, nuk është në shpej, nuk është me fej, nuk është i bua më një, ka bua një domen e taj gja dhivë në dhejmet, ama na jo për kuatë, e bonë burgin për kuatë, për shjarin e Sërbijës, që ja fugë i Sërbija, një e që unë vëllnetara s'keja. E që unë të bojë u shtrejnë të vejë në shpaj, e bo një shkuallën, e fejau, nëse në e thkajnë. Këti kemi pa, e në kemi qëtë imi të pa që 10 vjetë. Këtë shokët e gjallit, kënë bof me i, i vanë rejtë me i, unë i shokët e gjallit, a më gjalli jemë bo në burgin për në Serbej, fejtuan për Serbej, nuk për shpaj. A keni bërë kërkes për mes subjekteve politike shqiptare që qështja e birit tuj, të ngrihet edhe në nivel parlamentar.
ne kemi bon kërkes ka mos, si në përmes populatën parlamentare shqiptare, si në përmes vladës Macedonis, si në përmes gjdo kundi Ministrisë Sërbijës ka mos. Përgjigje sakt jo. Edhe, thash unë edhe pak para, kjo nuk është, kjo si kur me qende një punë private, edhe nuk ka angazhim shteti ose deputetët shqiptarë. Kjo është një punë shteti, edhe shteti duhet këtu gjinje masa, duhet gjinje kërkesën e personi që gjindet në burgën e Serbisë që 10 vjetë. Vlau im, po si kundra po thoshin, se paska qenë kriminel, paska qenë mendimou Aziz Kelmendit, por deri tash, kur i kam bëhen unë gati 23 vjetë, a vlau im deri 10 vjetë gjende tash në burg, në për burgjet e Serbisë, po dergjet në për burg, për shka, për asgjë, për njëri pa faj. Jo se vlau im, por edhe shokët e tjerë që janë me vlau në tim në burg, dergjen edhe ata në burg, janë të gjithë pa faj. Me të vërtet u angazhume dhe mbas mbrojtësi, patëm mbrojtësi pi këtu pi tetove, patëm mbrojtësi edhe pi shkupi, Savo Kocarevin. Po, atë që ishim të mërzitët, ne nuk e kurseshim shpenzimet, shkume edhe në Beograd. E murëm edhe Tomo Filotën. Ata e kur shkova që të regoj rastin, që të vije mbrojtës për këtë rast, për këtë vepër, a i veç ishte informumën para, a ishte informumën me gazetat, me lajmet në përmes radio, edhe a i mund të regon, thotë, ki rastët ashte mëntim. S'kemi këbun, qështau taksirati e kaka, qështau dhe e bajna, këtë bësh, shjeri Sërbis e kapi, nuk se ishte gjalli për të shkua s'kje, ama e që umë, një ta buja s'kërlukin, dhe e kërë, buje në shpajt da marëm nosën, dhe e buje zanatin e vjetë të jetë punuja, jo, e kapi taksirati, s'kemi këbun, qështau dhe e bajna. Dhe bajna, këtë bujna. E më të regon advokati, thot, kjo rast të nështë rast montimi. Thot, te thot, dëmë pa gjushët, a unë thot, në këtë rast, thot, këtu është politiqki proces, thot, kjo, thot, nuk hecën, thot, nuk ka arsije, thot, me mbrojtjen tonë. E, si advokat, aj nuk ishë në gjendje të vije mbrojtë se edin të programin si ishte montimën proces. Me po ne prap ju angazhuëm edhe erthaj si branitel, patëm Tomo Filotën, patëm Savo Kocarevin, patëm Beqiri Senin si mbrojtës, edhe prapë po ajo armata e qojat punën e vete, skenarin e vete e qoj derin qosh, e nuk pat efekt kjo puna e mbrojtësit, puna, po kur s'kehem anën tjetër, nuk më vinë aqë se i pata tre advokata e nuk është pëtu në djalin, kurse ato e qitën në shesh, e qitën tavolin, atë ndodhin se kush e ka bo, si e kanë bo. Se ato e qitën argumentet me të vërtet se nuk mundin këto ta të kënë kanë dhimës, ose nuk mundin të këtë kanë Kelmendi si kriminel. Po kriminel kishte kanë një qëtër kushi, edhe tash sot e sot dihet se kush e shkatroj Jugoslavijin, dihet se kush e boni atë kriminel, amën fuqia fuqii, ne dënoj neve djalin, dënoj edhe 7 persona tjerë, edhe 4 u vran, një u plagos, qashtu mbreni deri të kjo shkatrimi i Jugoslavijis, edhe sot e sot që neve djalin në gjindet në burgun e Sërbis, në gjindet pakur një feje, faje dhe pakur një feje, si me thanë, se njeri kur e bon një vepër, a e di që ish para që i da dobitje atë gjykimin, a 10 vjeta, 5 vjeta, 15 vjetë, po kjo si pa dije, si pa faj, si pa edhe taj vush në burg, kjo është shumë e pa vend, shumë pa kuptim, shumë pa, si me thonë. Zotin e Fajl, në thoni se kur ka një qenë herën e fundit e djali? Pa, herën e fundit jemi qenë tash, ditën e shtunë, jemi qenë në vizitë.
vizit ka çdo muaj. Si ndihet Abdulxhamili? Po, Abdulxhamili gjendet sikundra është me një vend që nuk mundesh ta përkujtosh gjendjen e taj, prap mirë është me moralin e, me shëndetin e, me gjendjen si gjendet aj, prap mirë është. Simbas veprës, simbas vendit ku gjendet, simbas kohës që i ka ardha jo gjikim i vështir, mirë gjendet. Me rënjen e Jugoslavis dhe nvetësimin e Republikës e Maqionis, familje Salimani si kur i lindi shpresa se do të përfundoj drama e byrët të tyre Abdulxhamilit. Së paku, a i do të mund të vuhet dënimin në ndonjërin nga burgjet e Republikës e Maqionis, por drama vazhdoj deri në ditët e sotme dhe ende nuk ka përfunduar. Pse? Paqja fatale e librit jetës vetë shpletohet. Pas fatkeqësis, kur humbe dhe arsyeja, të gjithë i thoshim, ashtu që më ka shkruar, dhe kudo që të shkonte, çka do që të ndronte, gjithmonë ashtu që më ka shkruar. Rruga që për një çast jam ndryshoi jetën, tani quhej, ashtu që nga shkruar. Edhe për gjethet që i merë vjesht, ashtu që nga shkruar. Edhe për nyjat e trungjeve të linjive, ashtu që nga shkruar. Edhe për hapat e qet, në zemrën e shkretirës, ashtu që nga shkruar. Edhe për valët e tetit që shuk në brejt, ashtu që nga shkruar. Edhe për rubinet kujtë si zjarën në koren e qarë të shegave, ashtu që nga shkruar. Edhe për aromën e jaseminit të bardhë që përhapej në përhapsirë, ashtu që nga shkruar. Edhe për statujet pa koka në breg të detit, ashtu që nga shkruar. Edhe për gjethet e palmave në zemrën e Kartagjenës, ashtu që nga shkruar. Edhe kariatideve të rëzuara u përshpritnin, ashtu që nga shkruar. Pasi u mësua me goditjet e reja të patit, edhe vete pranoj se ashtu që nga shkruar.